Dua të di pse duhet mbajmë mjekrën dhe për çfarë arsye, mos ndoshta e mbajmë për të dalluar mes të tjerëve apo jo? Në radhë parë ne duhet dim se mjekra është traditë e të gjithë pejgamberëve të Zotit, pra nuk është diçka që e ka vetëm Islami, të gjithë pejgamberët e Zotit. Dhe është në natyrën e njeriu, Zoti i madh burrin e krijoi në këtë mënyrë dhe në këtë formë dhe femrën e krijoi pa mjekër. Për këtë arsye dhe Islami ka porosit që burrat të mbajnë mjekër. Nuk është mbajtja e mjekrës kusht prej kushteve të Islamit, dikush nuk ka mjekër dhe është musliman. Mirë po ne themi, kujt i jepet mundësia, kush e ka mundësinë, ligji është se mjekra për muslimanin duhet mbajtur dhe ndalohet ruajtja me brisk. Dhe kjo është një çështje për cilën nuk ka dy interpretime, ka vetëm një koment, ndalohet ruajtja me brisk. Pastaj, nëse nuk e ruan me brisk, pastaj ka mendime të ndryshme, dikush thotë thjesht sa duket sikur ka mjekër nëse dikush është shef, e dikush tjetër duhet më shumë etj., por të paktën që brisku nuk lejohet për këtë nuk ka kundërshtim mes dietarëve të Islamit. Dhe një prej arsyeve normalisht është edhe dallimi i muslimanit nga jo muslimanit.